dhe kemi parë disa ndalime, arrestime të administratorëve të kompanive të mëdha dhe të mesme. Unë nuk besoj që administrata tatimore, doganore dhe çdo institucion ligj zbatues në një shtet demokratik funksionon me fushata, me aksione, por duhet funksionojë non-stop në bazë ligjit përkatës gjatë 365 ditë që ka viti. Kene raportuar gjatë kësaj periudhe dhe ndani me muj 1900 kontrole, thoni janë ka 574 shkelje, ndërshkuar 110 tatim pagus për kupon tatimor. Pam një show në arrestimin e 23 administratorëve të bizneseve, cilët sot apo mas 48 orësh asnjë prej tyre nuk është i arrestuar, sepse gjykata i nxori lirë, me drejt apo jo, asnjë nga ne nuk ka takër gjykoj vendimin e gjyqësorit. Arrestimet besoj kanë qenë pjesë propagandistike, fakti që ata sot janë gjithë lirë tregon që kanë qenë arrestime për show. Për periudhën 4 korrik 37 orë, thoni kemi kontrolluar 587 tatim pagus, penalizuar për tyre 336. Pastaj, në mbledhje që para pak ditësh, ju si Ministri i Financës dhe Ekonomisë bët me Këshillin e investitorëve të huaj, na deklaruat që në Shqipëri janë hapur 742 biznese, kompanive të fushës që operojnë në informacion dhe në komunikim. Do doja dije nga ana juaj, sa është numri investorëve të huaj të ardhur në 2018 dhe 9 mujorin e parë 2019 në Shqipëri, sa është numri atyre të larguarve, cili është kapitali e tyre që kanë ardhur si investitorë të huaj në Shqipëri gjatë vitit 2018-2019, numri të punësuarve që sjellin këta kompani, dhe ky 742 që trumbentohet si arritje e madhe janë call center, sepse thuhet kompani me maksimalja 9 punëtor, apo janë investitor serioz të huaj. Cila është politika fiskale që institucioni juaj rekomandon mazhorancës së qeverisë ku bëni pjesë për të joshur dhe thithur sa më shumë investitor të huaj në vend që edhe të rritet numrit punësuarve, të rriten dhe të ardhurat tatimore nëpërmjet aktivitetit tyre. Çfarë lehtësie ose çfarë përkujdesje ka kjo mazhorancë, kjo qeveri dhe ministria juaj për investitorët e huaj që vinë dhe operojnë në Republikën e Shqipërisë. Gjithashtu, në takimet që kam patur para një jave, kam folur edhe këtu për një kompani gjigante e cila eksporton miliona euro naft bruto, pasuri kombëtare të shqiptarësh, dhe prej vitit 2004 me vendimin 477 të Këshillit të Ministrave i korriku 2004, prej 15 vitesh nuk rezulton të ketë paguar asnjë lek të vjetër tatim fitimi në arkën e tatim paguzve të Republikës Shqipërisë. Madje nga njëra anë ju arrestuat 23 administratorë të firmave shqiptare për 10 milion lekë vjetra, apo 15 apo 20, nuk di se sa, të akuzuar për mosdërgim fature falso, apo mos pagesë të vësheje faktura fiktive, ndërkohë që për këtë kompani keni dalë dhe keni nxjerrë një urdhër të kundraligjshëm, që ja keni pezulluar një gjop 100 milion euro, i keni shtyr ekzekutimin e gjobës 100 milion euro, pas zbatuar asnjë procedurë që zbatohet për gjithë subjektet vendase bazë kodit doganor apo legjislacionit shqiptar në fuqi, që gjithë subjektet që ndëshkohen nga administrata fiskale duhet shkojnë në komisionin e apelimit, të paguajnë atë gjobë dhe pastaj të drejtohen gjykatës. Pra është një kompani Bankers Petrol që nga ana juaj mahet nën kujdesje, më duket, ashtu edhe nga ata që kanë qenë para jush, si veshka mes dhjamit, duke ndruar pronar fiktiv nga kanadez në kinez, nga kinez, ku diun se çfarë, dhe kur qytetarë shqiptarë
arrestohen për 30.000 lek apo për një kupon tatimor, për 30.000 lek një faturë drite. Për 3 koli cigare, nëse dalin dogan pa akciz, kësaj kompanie i bëhet një favor i madh që 83 milion litra i shet pa akciz, administrata doganore e ndëshkon dhe manë procesual në prill 2019 për rreth 25 milion dollar akciz pa paguar, herë 3, thot ligji, dhe 100 milion dollar, ju nxirr një shkresë i thoni administratës doganore, stop, këtu mos u qas, sepse këtë punën e madhe e dim ne, ju merrni me këta të qofteve, me këta që nuk ka mundësi të paguajnë drita, dhe me këta që nuk çojnë kupon tatimor për një kafe apo për një ujë të gazuar. Për të gjitha këta, doja, aq sa ju mundeshit, të merrja një përgjigje në lidhje me goditjen me aksion, goditjen selektive, favorizimin që i bëhet gjigantëve të mëdhenj, cilët realisht ushtrojnë aktivitet duke vjelur pasuritë kombëtare të veni, dhe kolapsin që sjellin duke u favorizuar nga ju tek industria vendese ajo që kemi, duke mos zbatuar asnjë vendim të autoriteteve shqiptare, qoftë autoritetit konkurrencës, qoftë vendimi i gjykatit. Janë kontrolluar të gjithë operatorët e sistemit me shumicë në vend që importojnë, tregtojnë apo prodhojnë karburant dhe gaz. Ky proces konsistoi në inventarin e detajuar fizik për 8 magazina të lira për një periudhë nga 1 janari 2018 dhe të 8 magazinat rezultuan mangësi, diku më shumë, diku më pak, po pati mangësi. 4 magazina të lira për produktin e gazit lëngshëm natyror, nga të cilët 2 rezultuan me mangësi, si dhe 3 rafineritë e përpunimit naftës, nga të cilat 1 rezultoi me mangësi në deklarim. Aktualisht janë downloaduar më shumë se sa 16.000 shqiptar, por e thash dhe më parë, lufta antiformalitet nuk bëhet vetëm me ape, nuk bëhet as me inspektime, të cilat nuk janë aksione, vazhdojnë, ne mblidhemi çdo javë për të koordinuar punën. Sektor të caktuar, si ato të ndërtimit, sektor të caktuar me risk, si ajo e karburanteve, nuk ndodh që procesi të jetë i njëjtë në inspektim si ai i hotelerisë. Dhe prandaj ju nuk e shikoni për ditë, por ne jemi për ditë dhe në faqen tonë të webit ju mundet të shikoni të gjitha proceset në këtë aspekt. Nësa po t'i kthehemi pyetjeve tuaja, ju kishit edhe 3 çështje tjera. Në raport me FDI-t, më lejoni lutem të them që unë jam e gatshme që gjithë informacionin në raport me punësimet me FDI, të aktiviti, numrin dhe strukturën e FDI-s, t'u nis me komunikim shkresor. Mund të them vetëm ritmin e rritjes në vlerë të FDI-t, të investimeve të huaja direkte, i cili në këtë 6 mujor të parë të vitit është më i lartë me 13% krahasim me 6 mujorin e parë të vitit kaluar. Viti kaluar regjistroi një numrin dhe, shumë shifrën rekord të gati 1 bilion euro të investimeve dhe po këtë vit ne mendojmë që do jetë e njëjta, pasi treguesi 6 mujor tregojnë të njëjtin trend. Sigurisht, përpjekjet tona janë për të diversifikuar sektorët që vinë në investimet e huaja. Në raport me paketën fiskale me të lehtësirat e saj, sidomos në sektorin e turizmit, ka kërkuar pikërisht thithjen e investitorëve të huaj me emër në fushën e turizmit. Këto janë procese, nuk ndodhin me një vit, dhe jemi shumë të bindur që gjitha këto procese do të materializohen në një strukturë shumë të mirë FDI në vitet e ardhshme. Ne kemi sot kompani në sektor të hidrokarbureve si Shell, që jemi shumë krenar dhe jemi shumë të bindur që vitin tjetër rezultatet do t'i kemi të prekshme. Dhe jo vetëm për sasin e produktit që ato mund të nxjerrin, por dhe cilësin e ati produkti që ne presim nga ky investim. Ministra Balluku ka përmendur disa nga investimet që parashikohet në infrastrukturë. Nëse më lejoni edhe një fjalë për bankers, po, është një proces i cili ne kemi shpjeguar në faqen tonë të Ministrisë Financave arsyen e procesit të pezullimit, jo të faljes. Ju lutem, lexojeni atë me vëmendje, pasi procesi i pezullimit nuk kupton që të marrësh referencë nga avokatura e shtetit, nga konsulent, të një procesi i cili nuk është më pak i rëndësishëm për të vendosur, por nuk është i falur. Zoja Ministre, me të thënë drejtën, unë të drejtova konkretisht për disa gjëra konkrete, mora i përgjigje përgjithësuese, më duk sikur kisha ardhur ditën e parë të qeverisë për të shpalos programin
e Ministrisë State, po e filloj nga pyetja drejt për drejt që më drejtove mu për aplikacionin e spionëve elektronik. Jo, zoja ministre, nuk e shkarkoj atë aplikacion. Po të garantoj që 19 jam ngrit për të përzanë spion të sigurimit shtetit nga skema politike, nuk e di je apo si e ti, edhe t'jesh e bindë që do të ndërmarrë një nismë ligjore shumë shpejt, që t'i përzaj edhe nga kjo salë dhe ato që kanë ngellë. Boll spion kemi pas nga 45 a 19 ti kërkon të bësh spion elektronik, kur ke një administrat prej 1500 vetash administrat tatimore, dhe po aq gati 1000 kusur njerëz administrat doganore, dhe ju jeni të pa ngopur nga e kaluara aq nostalgjik sa kërkoni GBV vullnetar me shehit kuq polici private që dalit në loj makinat në rrugët, spion vullnetar, informator vullnetar, thashe themexhi vullnetar, letër anonim shkrujtës vullnetar, jo më zonë, jo. 3.5 miliard euro buxheti i shtetit në vit që shqiptarët paguajnë, ata 109.000 biznese, është për të majtë në kam një administrat, mbi 100 e sa mi njerëz që të kontrollojnë, bëjnë detyrën e tyre. Hiq një dorë nga spionët vullnetar, se nuk ju çojnë as gjikundi. Me që më thatë për shellin, shumë mirë që vjen shelli këtu. Të vi edhe McDonald's, të vi ku di unë Fordi, inshallah vjen Benzi. Por të vinë edhe të punësojnë shqiptarët, i shërbejnë ekonomisë këtij vendit. Të vinë paguajnë taksa këtu. Unë them pse e ke anullu këtë job i 100 milion euro, ti më thu mua kam pezullu. Imagjinojni po t'ishte një fakir, kishte 100.000 lekë të vjetra, evazion fiskale ose kontraband, sa bukur me një murut paketet cigareve më? Do t'a kishit fut në burgut. Si që arrestuat 23 administrator me aksion blitz, edhe t'i nëzore gjykata gjithë një nga një, sepse janë ata, cilët ju nga njëra dorë i keni dhënë 95% buxhetit shtetit tendra, edhe nga ana tjetër, nuk e di pse i tremet, a nuk ishin paguajt haraqin, ase doni të tremet atë vetit. Zonë, kjo gjop këtu është e prilli 2019, e nuk është pak, i 100 milion euro. Po të pyes drejt për drejt, kush e kontrollon këtë kompani, bankërsin? Më thuj sa herë kanë trokit tatimorët ke ky? Zero. Nga 109.000 subjekte që ka rubrika Shqipërisë, i vetmi subjekt, 108.999 kontrollohen nga tatimet. Ju shkojnë xhandarët atje për i faturë për i ujtë gazuar. Te kjo jo, pse? Është mon kokoneshin kryeministri? Pse nuk shkojnë ato taksidarët ke kjo? Më thuj sa vjet ka kjo që ka dorëzuar bilanc financiar, 6 vjet nga 2013, një bilanc me mec që rri fjen tek AGBN-ja. Pse kjo kontrollohet nga AGBN-ja dhe 108.999 tjerë? Kontrollohet nga administrata timore. Ku i çon kjo ato të ardhurat? Ç'është kjo kompani që shet 750.000 ton naftë bruto jashtë shtetit me 285 euro tonin dhe 250.000 toni shet këtu me $300 tonin. Ç'është kjo kompani që 15 vjet del me humbi dhe nuk e ka ligj i falimentit? Ç'është kjo kompani që eksporton rreth $400 milion jashtë dhe s'pagu 1 lek vjetër tatim fitimi? Ke djeni? Nëse s'pysim, thuj s'pysim, se ti s'ka arë këtu nga këta. Ka arë, se s'ka arë me votin, ka arë se t'ka njoft, nuk e di se kush t'ka njoft, dhe ka arë këtu. Ke 3 vendimet e institucionet shtetit, urdhë vendimin e AKP-n-s, ku thotë zbato kontratën me kompaninë që i keni dhënë ju, për të mbuluar borxhet që keni mbartur vit pas viti, me 4 palduar nga Taçi, Beso e Tosk Energji, dhe i thotë AKP-n-s zbato kontratën, çon naftën bruto këtu, që shqiptarët ta bëjnë atë naftë pikë karburantit paktën 200-300 lekë më lirë. Jo, thoni ju. Kush është ky që shep më lirë jashtë dhe më shtrenjtë në Shqipëri dhe dalka me humje, kush është interesi kësaj kompanie? Vetëm kontrabanda, vetëm evazioni fiskal. Vetëm ajo e shtyn që të shesim me çmim më të lirë me letra dhe të mos e japi këtë naftë bruto industrisë vendit. A e di shqiptarë që ne konsumojmë në vit 650.000 ton naftë, edhe benzinë neto. E gjitha vjen me çmim, më të shtrejtë në Evropë, më të shtrejtë në rajon, nga perëndimi. Eksportojmë mbi 1 milion naftë tan bruto, që ja ku janë inxhinier ato, ku është profesori i nderuar. Po të përpunohet këtu dhe ka kapacitete, ajo naftë zgjer 400.000 tonë, e kemi nevojë për të marrë 250.000 tonë. Ai fermeri më zgjes ta bëjë 300 lekë më lirë naftën. Po të jetu. Po mahan dhe ato i mi punëtorën punë atje, që ishin protestë, që dorë pas dorë, në çdo fushat, ja keni premtuar që do t'ja rregulloni atë problem. 850 veta i ka ai dhe 200 veta punojnë tjerë vërtet. Mi familjet, mallakasës, patosit tjerë. Ju thoni kemi kontrollu 517, unë po të pyes drejt për drejt me emër, nga këto kontrolle që keni bërë ju. Sa kontroll i është bërë atyre që
Ju kur ishit në opozit, i qunit hajdut se punonin me Berishën, sot Basha i qun oligark se punonin me ju. Me jep një emër nga ata 10-15 individ që kanë glabruar nga viti 2000 deri sot për 19 vitesh të gjithë buxhetin e shtetit shqiptar. Ma gjeni një. A kanë trokit tatimorit te kompanitë e famshme që morën këtu ata 88 e juja? Keni çu kontroll ke qikuria? Jo. Po kanë keja? Jo. Pse? Te qikuria bilancin financiar të vitit 2018 ka deklaruar që ka fituar $1 milion. 2017 $870.000. Ju i thoni kjo kompani do investoj $256 milion të bëjë rrugën e Ballderenit. Me qa? Me gogla. Ku jele kjo? Ke anë keja? Keni çu kontroll? Jo. Edhe kjo deklaron 1.100.000 fitim 2018, 1.200.000 2017. Dividend pa ndarëse, s'dajnë kur shqiptar dividend, se e keni çu 5% atë fitim, e mbartin, deri kur në radhën qeverit, mësa ne, as i shtet, as i lloj qeverit, nuk i merr të lekë atyre. $4 milion gjithsej. Ju nuk çoni kontroll tu. Po ke këta grosistët që kanë pontilin atje në Porto Romane, keni çu kontroll ju? Me që më thatë pikët e karburantit? Pasi i ka 3 pika që nuk pas kanë kasë elektronike, po pas kanë kjo manivel. Po ato 3 që sjellin 650.000 ton nga jashtë, i keni kontrolluar një herë? Jo. Bëtë se kur e shpallti në kërkim, deri sa u pajtuat me te, dhe këtu është vërdat, as i pikë si mëllët. Një nga këta 3 kompanit më të fuqishme që kanë pikat e karburantit në Shqipëri. Urdhëku i ke nga administrata jote i ka marrën, po jo nëpërmjet atij aplikacionit spion digital, por i ka marrë me kërkesë, si të takon mua. Dhe unë nuk bëj spionin digital, se thash ju rrejnë maksimum. Do të përpiqen fort të nxjerrë nga kjo sallë të spion që janë këtu. $366 milion eksport bankja jotja, që i ke bloku gjobën. Pse ke bloku? S'ka mundësi likuidimi kë? Është fukara? Ka kalamajt pa bukë, ka ngel çatia pa vëndi? Zero të atim fitimi. Ti zguzon, shkosh do të atje. S'ka shku do të policia e shtetit për zbartuar i vendim gjyqësor. Se e ka marrë mon kokoneshën kërë ministrin e telefon, janë këthy polis në rrugët. E për këtë kam tërru, që jam zheva për këtë, nëjtë. Ti më thumë mere me... Unë them ka bloku makina motorin, ti thu nuk hedhin ujë fshirëset e xhamave. Ç'po nga më fshirëset e xhamave? Zoja ministre, unë do doja që ti, pak në atë shkres që ke bën, nëse me gjithmene ke bën nga vetja, nuk të kanë urdhëruar, anulloje. Do doja që unë e kam kryq edhe me zonën Balluku, që nuk është këtu, edhe pas është këtu, nuk kam qef flas, që të banit një ligj edhe për shellin nesër. Ne kemi patur në kohët komunizmit 2.500.000 ton naftë brutë nxirrësh nga këtu, apo jo profesor? Kështu që përpunojnë në atë industri që kemi, mani këto familje në punë, blenë shqiptarët naftë më lirë, edhe paguhen dollar tek arka e shtetit tonë. Ne nxjerrim 2 lekë për jashtë, 366 milion i nxjerr si eksport ky, edhe 400 milion tjerë nxjerrim se blejmë naftë nga ne që do të konsumojnë makinat tona këtu. Dakord jam unë që evazioni fiskal është prezent, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, patjetër. Se po të mos ketë fare evazion fiskal, ç'a nevojë ka për të marrë 3.000 vetëm punë tatimore doganore? Po tjetë se shqiptarët apo çdo vend, qytetarët ndërgjegjësor, gjithë ata që merren me biznes kanë qef t'ia vjedhin 1 lekë shtetit. Kështu është natyrë njerëzore. Po tjetë se këta bëjnë sadaka, vetëm ky anë ka bën sadaka që do të fali tunel 600 metër me 23 milion euro shqiptarëve. E pa planifikuar nga qeveria, ky thotë bëj peshqeshën. Për atë punë është administrata tatimore, që ti kontrolloj, por jo në mënyrë selektive, jo me aksion, jo me show, jo i fut në burg 48 orë sa të çojnë gjakën atje ku duhet çu dhe mos ai dalin një nga një. Edhe atje ku ju nxjerrin këto që arrestuat ju, i shani prokurorët dhe gjyqtar, atje ku prokurori arreston një që është i akuzuar për evazion fiskal, për kontrabanda, për ku diun, për shpërdorim detyrë, më fal. Ju i çuani prokurorit për ta vrasë si ku diun si qenin derë, e një di pil, mish nebri shkojnë në sallë gjyqit. Ati prokurori, pse? Se arrestoi një nga ata që ju pas ka dhemë shumë ju. Po këta ishte, po e pajësori i Lushjes. Qa ndryshon e i pajësori i Lushjes nga ky pajësori i hipotekës së Durrësit? Qa, kush është? I nana i ka bo dhe, atë edhe këte. Të 2 qytetarë të Republikës Shqipërisë, të 2 duhet të zbatojnë ligjet. Për këte i thoni prokurorit, ma e men që kemi për të bo. Për këte i thoni gjyqtarit, ma e men që kemi për të bo, pse nxore. Këte i thoni pse e futet e pse nxore. E di si është ke punë, hyp se të vrava, zbrit se të vrava. Kështu që, për të rrit investimet serioze të huja, për ta rregulluar ekonominë aq sa të mundi, se është në dorën tate.
Por të thithë investitor tjerë serios tu, edhe Shellit vi, edhe mund të vi dhe ku di unë, kush do të nxjerrë gaz do. Inshallah vjen dhe ajo e rafinerisë Texasit. Por duhet që mos pari pasuria kombëtare e jonat mos bëhet mish për top për të ngrohtë xhepat e zyrtarëve të korruptuar, edhe për të majmë kompani klienteliste që me letra e ndrojnë pronarë si mreti gratë, por në fakt pronarë real kanë qeverinë e radhës. Merrni në konsiderat sugjerimin tim, i thojni Shellit, bankersit, Hellit, a kush do që të vi këtu, kinezo, kanadezo, qek, qatjet, që mos pari ne o zotëri do të majmë ta njerëz që janë këtu në punë, se për këta keni përgjegjësi. Po i dekdisni nga sytë kanë çdo ditë dhe qindra mijë shqiptarë me valizë shkojnë në aeroport, ke qenë në aeroport, se hyn nga VIP-i. Shko shifin në aeroport, që është atje plot. Shif traget sa ikin. Për i vend punë ikin. Edhe atë mundësi që kek për ta majtë një fuqi punëtore në vend, ti bim shqen për hatër të një qëllimi, fitim prurës të individëve të kalbur që kanë punuar non-stop, jo vetëm të kjo, se ka ardhur 2004 kjo kompani që po flasim, por kanë punuar non-stop në gjitha llojet e qeverive. Ndaj zotëri ministre, nëse të pyet dhe administrata tatimore, nëse realisht e ketë takrin për ta ushtruar atë kompetencë për cilën i ulën atë karrige, administrata tatimore mos jep urdhra dhe aksione, mos ta din televizor muj ngusht është muj pushimesh, duke na bën me daullë që ke arrestu këte dhe mas 48 orë që pam të dolën, që pas ke hap 400-500 kompani call centeri nuk është kompani që përveç se pagave qesharake, si që është ajo e fasonit, nuk nge ledja ekonomisë dhe pasurisë palujshme të shqiptarëve në këtë vend. Ftillohuni dhe bëni një politikë mirë që shqiptarët kenë mundësi me pasuritë e tyre që kanë, që të kenë mundësi të ketë kushte lehtësuese për bizneset, që të mos jenë të seleksionuar bizneset, ai që nuk u jep haraqe me trast, të ndeshkohet, të dhunohet, të arrestohet e pastaj të dalin nga gjykata, pjesa tjetër të livallisi. 2 distributor nafta shke atje në tek Porto Romano. Ke çu do të kontrollat jam thuj i shifër, ça gjobe kanë ata? O pikat, as i gjob. Po pikat e mëdha atyre ja. Po këta oligarkët që kanë bërë 3 burgje privat, një mrapa Tekut, një atje tek Riviera e Jugut dhe një në Gjitë Largjit. I ke kontrollu? Ja. Po këta tjerë që po bëjnë stadiume, ku diu, hece, tece, i ke kontrollu do të? Ja. Ke kontrollu i fukarat? Ja, ja. Shteti fort është kur i ve freja Afganit, ati që nuk pyet për shtetin. Po për të pamundmin, ata që lyp në rrugë atje, s'ka nevojë për shtetin. Për fukaran, për ata që pret 15 diqit, për 36.000 arsimtarë që ka ky vend, po ata i keni tulati i detyrut me zorin zorë në votime. Këtyre 15 vetën që ju blejnë si frangu pulët, dorë pas dore, gjitha që janë ullë në këtë radhë tu. Ka 20 vjetë që i blejnë si qingjat. Hajde këtu krap i blejnë i qojnë i japin vilet i maton. Hajde këtu i blejnë i bëjnë hotelet i maton. I kontrolon dot. Ama qofte gjithë dhe lagje stemet i maton, që nuk pas ka i uj sprint, nuk jap ka fatur të atimore. Atë të kape ke. Mos u merrni me të vdekmin. Ndaj zotëri ministre, unë nuk pash në i as për gjobën që më thëje ke pezullu, pse qa drejt e ke ta pezulluar gjobën? Më thuj një subjekt tjetër në kaq kohë sa e ministrat i shqiptar, që ti ke pezullu i gjobë, po më gjetë i dytë, unë do të kërkoj falje. Ma thuj herë, pse vetëm këti? A kuj që 7 miliona. Të tjerëve ju thuj, shko atjeti. Ankoho si pas ligjit komision të apelit, dhe përgjigjen që merë tek apelit, dhe të shkojnë gjukat administrative, se pra ne është në gjukat administrative. Këti i thuj, ja, po s'ta hargjo kohë fare. Kështu që unë do doja një sinceritet më të madh nga ju, nështë edhe nuk lejojnë, ti eshe hapër dhe drejt për drejt, edhe të mash të njëjtin qëndrim si ministre financash dhe ato administrata që varet nga ti, tatimore dhe doganorja, e të mos bëni gjuhëti shtrigash mes bizneseve, trajtojnë të barabartë 109.000 biznese, se kush shumë e kush në pak, gjithë kontribojnë me mundin e djerës në tyre, mushin arkën e shtetit. Ato 3.5 miliard euro buxhet që mbledhin në vit nga taksat, është kontribut i gjithë së bashku atyre. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Murrizi, zonja ministre, nëse dëshironi ta merrni fjalën 3 minuta për të shprehur. Shumë faleminderit. Në fakt, unë isha shumë e kënaqur që pata këtë interpellant sot, sepse mendova që është një moment shumë i mirë për të ndarë gjithë procesin që kemi ndjekur dhe po ndjekim. Nuk e dija që interpellanca ishte për bankers, se do kisha ardhur me shifrat e bankersit, po herë tjetër mund të jeni më i drejt për drejt në kërkesën tuaj. Dhe të dëgjoni pak argumentin që dash në momentin e parë.
Edhe njerë thash, nuk kemi bërë falje. Në faqen tonë të webit ka një shpjegim që juridikisht një jurist e kupton shumë qartë këtë që sa po them. Dhe unë do t'ju ftoja që në qoftë se ju nuk downloadoni aplikacionin, në kuptohet është e drejta juaj, por mund të hapni faqen e webit ministrisë dhe të kemi një informacion më të sakt edhe juridikisht për çështjen bankers, të cilën sigurisht qytetarët shqiptarë do ta ndjekin vijim, është një proces në vijim dhe konform të gjithë rregullave në mbrojtje të interesave të buxhetit shtetit në radhë parë, jo të individit dhe as të biznesit vetëm në shkelje. Teknologjia ka avancuar, zoti Murrizi, dhe aplikacioni sot identifikon spionët, që do thot nuk ka letra anonime, kështu që nëse ju nuk e downloadoni është përsëri problemi juaj, apo i kujdo që nuk pranon që të denoncoj shkeljet ligjit. Por unë atë kohë nuk e kujtoj, më vjen keq, megjithatë di them që identifikimi i gjithë personave që duan të kontribojnë bëhet i mundur përmjet aplikacionit dhe është një obligim i shoqërisë, a dhe jo vetëm i shoqërisë, i të gjithë atyre që marrin para nga tatim paguesit për të luftuar informalitetin. Dhe nuk është me vullnet në disa shtete, megjithatë në Shqipëri jemi prap tolerant në këtë aspekt. Emrat, më lejoni të them, nuk i njoh.